Shikues të nderuar, ju përshëndesim nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Zona e plazhit në Durrës, pavarësisht se është zonë turistike dhe ka potencialin që t'i ofrojë qytetit dhe banorëve të ardhurë edhe më të mëdha, vuan mungesën e investimeve në infrastrukturë. Realiteti i krijuar ka sjellë zgjënjim tek banorët, të cilët gjithnjë kanë ngritur zërin për problemet që kanë, por kur nuk kanë marrë përgjigje. Kanë mjaftuar pak minuta shihen në këtë fund maji për të nxjerrë në pa degradimin infrastrukturor në shumë zona të lagjes 13 në plazh. Disa herë kjo zonë e harruar nga pushteti vendor është bërë objekt i kronikave tona. Këtu banorët përballen me një sër problematikash që nga papunësia e deri tek problemet e lidhura me infrastrukturën, si mungesa e rrugës dhe kanalizimeve, mungesa e gjelbërimit apo dhe shërbimet e cunguara në pastrim. Banorët shprehen të zhgënjur nga ky realitet me të cilin përballen sot, ku në vite kanë marrë vetëm premtime boshe. 2 muaj ne pastrohemi nga ujë, vetëm 2 muaj ne 12 muaj. Le të thonë kushtet dojnë, ne kemi kërku, kemi sinqeresht, ne i paguajmë gjitha. Këtu asë një punë, 20 vjetë unë banej këtu, sinqeresht. Si që kemi gjithë, vetëm që kemi hedhë ne, zhavor, materiale, inerte, etje, etje. Thuhet që do regulohet. Sa ko ka që thuhet? Në gjdo 2 vjetë ka zjedhje. Po në këto prak zjedhjesh, a ju kam premtuar gjë? Shpresat janë të mëdha. Shikohet, njërë do të mendoj edhe për të ardhme fëmijëve që e mija ne e marume. Po del fëmija direkt në këte material, në këte parasitje, i hum shpresat. Sinqerisht, nuk e kam as politikisht, por e kam sinqerisht. As njërë s'ka pas kazana, vetëm të i s'postu me të nërë kanë shkuat jenë fundë, që që i petë ju. S'posta njërë, s'posta tjetëri, qatë të mund të shi. Ju e ngini ngritur zërin edhe për këtë problem? Jo unë për gjithë komuniteti, sinqerisht për them. Jo i majtë, e jo i djatë, e jo i mesit, e jo i qenërës, kjo është punë jetë fëmijështu. Nuk është se humëm sot e fitojmë nesër. Kjo rruga është një, me thënë drejtë, shumë e keqe, thashë, edhe këtu mes dimit bëhet nuk futësh dot, me thënë drejtë, vetëm u la. Kjo ka kaq vjetë, me thënë drejtë, edhe koshat e plenet nuk janë shumë vënë me bazë me rrugullimet të dhe, aty vinë me lulloj plenash, lulloj beturinash. Ju i falemnderit për atë punë, se ju bëjmë thirrje edhe bashkisë për të bëhë dhe këte rrugë tu, se e ma thënë u bëhë shumë e mirë. Qarë të e mëmë, si mos më keqë, dhe vete, ku dojtë ju vesë, nuk të pret njeri, kohë të shfletë. A është interesuar t'i kush për t'a parë gjendin e kësa rrugë? Po shë, asë njeri fare, a, lekrët e bashki, vëllantare këshillit, që kur ka arru, ka marrë votën, më zduken me i fare, bje vetëm për votë, atë e zduan t'im fare. Po në këtë prakë fushate, kanë arru t'ju premtojnë? Ku shë, po qa premtime, jemi ngopë me premtime në mjë keqë. Kjo është moda e funit e rrugës, moda e funit që ekziston në Shqipëri, me kryeministrin Edi Ramën. Është e funit kjo, moda e funit. Ke pati këshu, që ku në një vend. Shikojmë... Po bëj, po që obëne? Qaj? Shikojmë se... Po në poplit. Në që rrugët shikojmë se edhe kazanët e plerave këtu mungojnë. Po s'ka kazona. Shikojnë ke më rrëthër për qaj këtu në përcepet e rrugës. Është për të ardhur keq që zonat të tëra në plazh vuajnë prej vitesh këtë situatë ku investimet publike kanë qënë me pikatore. Në një ko që e gjithë zona e plazhit meriton të një tjetër vizion dhe prioritet zhvillimi. Por nuk është vetëm zona bregdetare e plazhit, ajo që është haruar dhe lënë kretësisht pas dore, pasi edhe zonat më tradicionale të Durrësit vuajnë të njëjtin problem. Kumini është një ndër ato rrugë, emrin e së cilës çdo dursake ka dëgjuar. Kjo për faktin se kjo rrugë simbolizon dhe personifikon historinë e vjetër të Durrësit. Për fat të keq, sot kjo rrugë është më e haruar se kur më parë. Materiali në vim na njeh me detajet. Rruga Kumini sot është e dëmtuar, plot pellgje dhe plot gropa. Nuk bëhet fjalë për një rrugë periferike të Durrësit, por përkundrazi, për një rrugë e cila ka bërë historinë e qytetit. Ky segment, që lidh të dikur markatën e vjetër të frutaperimeve, plot me kaldrëme dhe me çezma publik, me termat romak dhe forumin bizantin, tregon rëndësinë historike të saj, që nga antikiteti, mesjeta e deri tek shekulli 20. Por të gjitha këto detaje historike duket se nuk kanë pikë rëndësie për bashkinë e Durrësit.
Kjo e fundit pavarësisht se është dëshmitare e këtij degradimi, nuk ndërhyn për rikthimin e saj në identitet. Rrjeta e merimangave që formojnë instalimet elektrike, të denja për një zonë informale, me zorë mbahet në këmbë nga kjo shtyllë e dëmtuar betoni, e cila është përkulur nga pesha e viteve. Shtylla rrezikon jetët e banorëve, por askush nuk ndërhyn. Kumini, pavarësisht se është një rrugë simbole Durrësit të vjetër, vjen të mbetet i paintegruar në jetën e qytetit. I parë nga ky këndvështrim, sfida kryesore është ajo e integrimit të këtyre banorëve në jetën e Durrësit urban, në mënyrë që kësaj rruge, së cilës historia i dha respekt, neve sot të mos i japim për çmim. Partia Demokratike në Durrës përmes një deklarate për shtyp ka akuzuar kryebashkiakun Vangjush Dako si betonizues të qytetit dhe të historisë së tij të lashtë. Julian Sefa, në cilësinë e kreut të Departamentit të Infrastrukturës në Partinë Demokratike, ka nënvizuar se drejtimi bashkisë së Durrësit nga Vangjush Dako ka sjell konflikt interesi duke dëmtuar edhe konkurrencën në biznesin e ndërtimeve dhe të betonit. Vangjush Dako vazhdon të premtoj sot sikur po vjen për herë të parë në qytet, ndërkohë që ka keqëqeverisur për 8 vite me radhë. Në 8 vite qytetarët kanë kërkuar gjelbrim, hapësira të përbashkëta, mirë rregulluara, parqe, kënde sportive. Dy mandate Dako i gënjeu. Në 8 vjet Vangjush Dako ka pasur vetëm një interes. Interesi i tij ka qenë të shohë betonin që prodhon vetë. Është kryebashkiaku i vetëm në botë në konflikt të hapur interesi. Qytetarët duan hapësira kurse ky beton. Betoni Dakos ka varrosur historinë 3000 vjeçare të qytetit Durrësit. Betoni Dakos ka shkatëruar konkurrencën e lirë dhe nuk ka lënë të zhvillohet biznesi i ndershëm, duke ndaluar mira vende pune. Me këtë model qeverisje e ka ndarë qytetin vetëm për miqtë e tij, duke lënë pa punë dhe në mirim gjithë qytetarët e ndershëm dhe të mashtruar deri në pashpirtësi prej 15 vitesh. Me 21 qershor qytetarët e Durrësit do të votojnë modelin ndryshe. Modelin që do të hapë vende pune e do t'i kthej sërish shpresën Durrësit. Qytetarët do të votojnë grida dumën. Vijon të mbetet në udhkryqje ardhmja 1200 tregtarëve të cilët operojnë në dy tregjet industrial të Durrësit, pavarësisht premtimeve të muajve të kaluar nga Bashkia e Durrësit për klasifikimin nga biznesi vogël në shitës ambulant, ente asgjë nuk është bërë në këtë drejtim. Në këto kushte tregtarët gjenden përballë taksave disa herë më të larta, të cilat i kanë çuar ata deri në falimentim. 1200 tregtarët e dy tregjeve industrial të Durrësit i kanë dërguar letër të hapur kryeministrit Edi Rama duke kërkuar nga shefi i ekzekutivit lehtësira fiskale si dhe klasifikimin nga biznesi vogël në shitës ambulant. Të zgjonjur në maksimum nga Bashkia e Durrësit, këta tregtarë shprehen se nëse nuk ndërmerren hapa konkret, atëherë 1200 familje durrësake që mbahen nga ky aktivitet do të mbesin pas një të ardhur tjetër. Neve duke parë që edhe për vitin 2015, nga drejtoria e tatim taksave erdhi e njëta taks, jemi drejtuar përsëri me një ankesë. Me një ankesë kryeministrit, ministrit të financave, drejtorisë së përgjithshme tatim taksave, drejtorisë tatim taksave në Durrës dhe kryetarit bashkisë Durrës zotin Vangjush Dako. Letra është kjo. Domethënë u është dërguar gjithë institucioneve, deri tani ke marrë vetëm një përgjigje që nga kabineti i kryeministrit zoti Edi Rama, i cili ka kthyer që këtë po e rishikojmë dhe brenda afatit ligjor do të kthehet përgjigje nga ata që kanë marrë përsipër për ta diskutuar. Neve për vitin 2015 kemi paguar vetëm taksën e bashkisë dhe një pjesë paguar sigurime shoqërore. Taksën që është vënë mbi pasurinë 25.000 lekë të reja nuk e kemi panuar, e kemi refuzuar si për vitin 2014 dhe për vitin 2015. Duke parë se problemet tona nuk po marrin zgjidhje në kuptim edhe bëjnë veshje shurdhë si Këshilli Bashkiak, si Bashkia, si Prefektura, si drejtoria e tatim taksave, ata që merren me problemet e vendosjes së taksave për tregun, ne për zgjedhjet e 21 qershorit kemi vendosur që si treg të kemi përfaqësuesin tonë në Këshillin Bashkiak. Aty ku diskutohet dhe merre vendime në emër të tregut, që ne jemi grupi më i madh interesit në fushën e tregtisë ambulante në Durrës, ne të kemi përfaqësuesin tonë atje për të dhënë vendime, për diskutuar dhe vendime të merre në prezencën tonë.
aktualisht, nëse ju nuk paguani taksën 25.000 lekë të reja, çfarë mund të ndodhë? Mund të ndodhë nëse kjo do këmbgulet dhe 25.000, kjo do shkojë drejt falimentimit. Falimentimin ne do të dorëzojmë niplet, do ta mbyllim aktivitetin. Do mbyllim aktivitetin sepse neve sot që jemi të këmbulluar në këto tre gjatësitë, tregu këtu dhe tregu vogël lart, që bëhen gati 1200 tregtar, mbi 1500 tregtar janë rrugës. Do ne jemi më të pambrojtur se ata, kur ata nuk paguajnë asnjë detyrim, po përkundrazi bëjnë një konkurrencë të pandershme me tregun. Dhe po na çojnë vetë drejt falimentimit. Ndërkaq, ulja e fuqisë blerëse të konsumatorit e konstatuar gjatë 3-4 viteve të fundit dhe gjithnjë në trend negativ muaj pas muaj është një tjetër faktor i cili po rënon këtë lloj aktiviteti. Banorët e zonës së plazhit vijnë të përballen çdo ditë me rreziqet që sjell qarkullimi i automjeteve pasi në të dy akset kryesore semaforët mungojnë ose janë jashtë funksioni. Afrimi i sezonit turistik do të sjellë si rritjen e popullsisë rezidente në zonë, ashtu edhe shtimin e fluksit të automjeteve, duke e bërë edhe më problematike gjendjen, megjithatë masat parandaluese mungojnë prej kohësh. Që semaforët, këta regulator elektronik të trafikut rrugor në pjesën më të madhe të qytetit nuk funksionojnë, kjo tashmë nuk përbën më lajmë për qytetarët, të cilët si drejtues mjetesh apo si kalimtar përballen me këtë situatë thuajse në çdo rrugë e kryqëzim ku janë të instaluar semaforët. Duke përjashtuar 2-3 kryqëzime, pjesa tjetër e semaforëve nuk funksionon, madje as në këtë prag sezoni turistik, duket se askush nga strukturat përgjegjëse nuk e ka vënë ujin në zjarr, siç thot populli, për t'i rikthyer në funksion këtë rregullator elektronik të trafikut rrugor. Këtë herë pjesë vëzhgimi ton janë dy prej akseve rrugore nga më të rëndësishmit, pikërisht Unaza e Shkozetit dhe rruga kryesore e plazhit nga Ura e Dajlanit në Plepa. Në aksin rrugor të Unazës së Re të Shkozetit, semaforët funksionojnë pjesërisht. Ndërkohë në aksin rrugor Ura e Dajlanit Plepa, semaforët prej muajsh janë tërësisht jashtë funksioni. Të pyetur nga Adrianet, kalimtar të rastit, ndihen tepër të rrezikuar nga kaosi i krijuar në trafik nga mungesa e funksionimit të semaforëve. Na shqetëson pak si shumë, sepse edhe makinat nuk është se janë dhe ashtë shoferat e talentuar, sa që të i respektojnë të gjitha krahat e hyrje daljeve edhe pa mungesë sinjalistike. Sa të rrezikuar ndjeni? Besoj se 50% të rrezikuar nga kjo gjendje e rënduar. Por në këtë kohë që nuk ka akoma shumë lëvizje, mundet që edhe ta përballojmë edhe ne si qytetarë që ti shikoj mirë lëvizjet e makinave, gjithashtu edhe shoferët, të jenë më të kujdesëm rreth këtyre gjërave. Unë besoj që absolutisht nuk është mirë, sepse edhe fëmijët e vogël kur e kalojnë rrugën, djalin e kam edukuar që ta njohë problemin e semaforave dhe bashkë më pyeti, tha babi, tha pse janë të fikur semaforat. Kështu që unë besoj që duhet të punuan këtë aspekt, sepse e nuk duhet gjithmonë të bëjmë vetë gjëra të mëdha, po këto janë gjëra që qytetërimin e çojnë përpara dhe na mungojnë. Por unë si qytetari i Maqedonisë së Veriut kam një lidhje dashurie me këtë vend dhe jam i kënaqur nga aspekti i pushimeve, po, unë besoj që mungojnë shumë këta gjëra, se janë gjëra që përbëjnë një shoqëri të avancuar edhe na duhen. Shumë të rrezikuam ndjehemi, se s'ka semafor fare. Siç e shikoni edhe vetë, dhe ku kalojnë pas semafor njerëzit. Makinat ecin shumë keq fare. Dhe s'kam ç'a them gjë tjetër. Shumë të rrezikuam jemi. Me afrimin e sezonit turistik, pritet një fluks shumë i madh i qarkullimit të mjeteve dhe kalimtarve në rrugët tona, dhe mungesa e funksionimit të semaforëve shton kaosin në trafik, duke rritur probabilitetin e aksidenteve. Do t'ju njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Të rinjtë dhe nxënësit e shkollave të zonës pranë lagunës së Patokut në Lezhë kanë ndërmarrë një aksion për pastrimin e bregdetit, aksion i cili ka shërbyer edhe si thirrje për banorët e zonës që ta mbrojnë dhe mirëmbajnë pasurinë që u ka falur natyra. Të rinjtë kanë pastruar bregdetin nga papastërtitë ndryshme, duke ndihmuar sado pak në ruajtjen e ekuilibrit të brish në ekosistemin e lagunës. Në kuadër të ditës ndërkombëtare të biodiversitetit dhe tokës, Instituti i Kërkimeve Urbane në bashkëpunim me Shoqatën për ruajtjen e shpendëve dhe gjitarëve të Shqipërisë, si dhe me komunën Fushkuqi, kanë zhvilluar një aktivitet sensibilizues pranë lagunës së Patokut dhe konkretisht pranë plazhit të vjetër.
Nxënësit e shkollave të zonës kanë pastruar mjedisin duke dhënë qartë mesazhin për mbrojtjen e resurseve natyrore dhe biodiversitetit. Specialisti i Institutit të Kërkimeve Urbane Edlir Vokopola tha se ky aktivitet ka si qëllim sensibilizimin e banorëve të zonës për ruajtjen e pasurisë natyrore nëpërmjet menaxhimit integruar të mbetjeve. Kemi ardhur sot këtu për të sensibilizuar banorët, shfrytëzuesit e këtij burimi kaq të rëndësishëm natyror dhe të jetës, që ta ruajmë atë, ta mbajmë të pastër nëpërmjet menaxhimit të integruar të mbetjeve, por jo vetëm nëpërmjet ruajtjes së jetës dhe biodiversitetit, në mënyrë që këtu të gjejnë mjedisin e përshtatshëm të gjitha ato specie të cilat jetojnë këtu, të shtohen, të shumohen për ta bërë atë gjithnjë edhe më shumë atraktive. Kreu i komunës së Fushkuqet zoti Xhovalin Miri u shpreh se të gjithë duhet të bashkëpunojnë për mbrojtjen e mjedisit. Çdo gjë që mund të bëjë një individ i veçantë nuk është aq e vlefshme sa të gjithë njerëzit jetë energjisuar të kenë vetë kulturën e pastrimit për sa i përket vendit vetë. Biodiversiteti është vlera më e lartë e natyrës, është baza e jetës tonë dhe themeli i zhvillimit të qëndrueshëm. Sipas studimeve për arsye të ndryshme, biodiversiteti në vendin tonë është më i rrezikuari në Ballkan dhe Evropë. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj ka vizituar Spitalin Rajonal të Lezhës ku edhe ka përuruar aparaturat e reja që janë instaluar atje. Përmirësimi infrastrukturës spitalore pritet që të sjellë edhe përmirësimin e shërbimit ndaj pacientëve, duke shmangur udhëtimin e tyre drejt Tiranës për kontrole të specializuara. Ndërkohë ministri Beqaj ka hedhur poshtë dhe akuzat e ngritura për korrupsion në dikasterin që ai drejton. Akuzat e bëra lidhen me një kontroll kundër korrupsioni dhe nuk ka asnjë akuzë të drejtë për drejtë. Dhe nga Spitali i Lezhës i kërkoi prokurorisë të vazhdoj punën për të hetuar mbi çështjen e të nxjerrë abuzuesit, nëse ka, kushdo qofshin ata. Do të deklaronte kështu nga Spitali i Lezhës ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj në lidhje me akuzën e bërë për korrupsion në sistemin farmaceutik. Nuk ka një akuzë ndaj ministrisë, por ka një raport të strukturave antikorrupsion të qeverisë që po hetojnë korrupsionin e mundshëm edhe në shëndetësi. Qeveria është angazhuar të luftojë korrupsionin çdo kush, përfshirë dhe shëndetësinë. Jemi ne që kemi bërë atë raport kontrolli dhe që kemi përcjell në prokurori. Unë i kërkoj edhe tani prokurorisë që bëj një hetim plot, të ndëshkoj këto, duke treguar angazhimin tonë që do të vazhdojmë të luftojmë konfliktet e interesit dhe korrupsionin në çdo hall të shëndetësisë. Deklaratën ministri i Shëndetësisë bëri gjatë një vizite në Spitalin e Lezhës, ku mori pjesë në përurimin e aparaturës së re, atë të ekografisë kardiake, e cila tashmë është pjesë aparaturave në pronësi të Spitalit të Lezhës e në shërbim të pacientëve. Për drejtorin e Spitalit Lezhë, Nevruz Bara, dhe mjekun kardiolog Gazmend Rustja, një gjë është e sigurt, se kjo aparaturë ka një rëndësi të madhe për këtë spital dhe për numrin e shumë të rasteve që trajton. Sot inaugurojmë një pajisje shumë të rëndësishme në Spitalin Rajonal të Lezhës, që është një ekografi kardiake, e cila i ka munguar ndër vitet Spitalit Rajonal të Lezhës, por nga ky moment i ofron një shërbim shumë të rëndësishëm Spitalit Lezhës, ku pacientët nuk do shkojnë më për Tiranë apo nëpër shërbime në spitale private, do t'i ofrohet nëpërmjet këtij ekzaminimi shumë të rëndësishëm. Nga java që vjen, tek reparti i kardiologjisë do të ketë një tjetër shërbim më të plotësuar me ekografinë e zemrës dhe biçikletën do të theksonte Beqaj gjatë fjalës së tij, çka do t'ju mundësoj pacientëve që këtë shërbim ta gjejnë në Lezhë e të mos e kërkojnë në Tiranë, në Shkodër apo çdo spital tjetër privat. Ministri Beqaj në takimin me bluzat e bardha të Lezhës shprehu vullnetin e qeverisë për shëndetësi në drejtimin e duhur, shëndetësi në shërbim të pacientit. Qyteti Elbasanit ka marrë iniciativën për të organizuar një koncert bamirësie për të ndihmuar familjet e Kumanovës në Maqedoni. Zërat më të njohur të muzikës shqiptare nga vendi dhe nga diaspora do të mblidhen në Pallatin e Sportit Omor Sinani dhe të ardhurat e koncertit do të shkojnë familjeve që u prekën nga dhuna e autoriteteve maqedonase në Kumanovë. Unë jam Kumanova, do të jetë koncerti humanitari organizuar në Elbasan nga Emiliano Event. Në këtë koncert do të marrin pjesë 20 këngëtar nga e gjithë diaspora. Administratori i koncertit Emiliano Bitra bën me dije që shumica e këngëtarve kanë qënë të gatshëm për këtë koncert dhe kanë pranuar me një herë ftesën. Koncerti do të mbajt në Pallatin e Sporteve Tomor Sinani dhe bileta kushton vetëm 500 lekë të reja. Bitra fton të gjithë qytetarët që në këtë koncert, pasi përveç kënaqësisë që do të marrin nga performanca e artistëve shqiptar, njëkohësisht ata ndihmojnë familjet e prekura nga ngjarjet e tmerrshme të Kumanovës. Janë rreth 20 këngëtar, domethënë, dhe unë pavarësisht do t'i falenderoj të gjithë këngëtarët, domethënë që bën të mundur, domethënë që
dhano kem, do më thënë që tishim pjesë këti koncerti, kishe dhe nga ata, do më thënë që nuk pranua, nuk e di pse, por që gjithsesi falenderoj këta që janë dhe besoj se do dali diçka e bukur. Koncerti është në datë 28 maj, fillon në orën 5:30 mbasdite në Pallatin e Sportit Tomor Sinani në Elbasan. Të gjithë qytetarët biletat mund t'i gjejnë në tezgën e ngritur në qendër të sheshit Genshër, si edhe pranë ambienteve të Flowbar. Disa prej këngëtarëve që do marrin pjesë janë Golde G, Gjensila Myrtezaj, Jessica Polo e shumë të tjera. Të ardhurat e biletave do të shkojnë për familjet e Kumanovës. Do të kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Skena e teatrit Petruzelli ka pritur operën Macbeth, bazuar në tragjedinë e mirënjohur të Shakespeare-it. Kjo opera është vënë në skenë nga trupa të ndryshme, përthuajse gjithnjë në Itali, vrasja e vetë Macbethit nuk pasqyrohet. Versioni sjell në Bari nga regjizori Giancarlo Cobelli ishte njërisi për skenat italiane, pasi kishte përfshirë edhe aktin final të vetë Macbethit. Macbethi është një nga tragjedit e mëdha të Shakespeare-it ku paraqitet lufta e përgjakshme për pushtet në Skocinë e shekullit të 11. Macbethi ishte një general në ushtrinë e mbretit dhe një ditë krejt papritur ai ndeshet me një magjistare e cila teksa i parashikon fatin, i tregon se do të bëhej mbret. Këtu niset dhe tragjedia, pasi Macbethi, në ndikimin edhe të gruas së tij, nuk ndalet së vrari derisa hipën në fran. Por pas kryerjes së krimit, Macbethi nuk arrin të jetë i lumtur, pasi atë vijon ta brejë ndërgjegja. Këtë tragjedi, regjizori Giancarlo Cobelli e solli si opera, duke e ngjitur atë me shumë sukses në skenën e teatrit Petruzelli në Bari. Luca Salci dhe Tamar Iveri ishin zërat e Macbethit dhe të Lady Macbeth. Opera u mirëprit nga publiku bareze dhe për faktin se ishte disi ndryshe nga herët e tjera. Në Itali, prej dekadash është krijuar tradita e vënjes në skenë të operas Macbeth, duke lënë jashtë skenën e fundit të vrasjes së vetë Macbethit. Në vendet e tjera si në Francë apo dhe në Angli, përfshirja e kësaj skene është më së zakonshme, skene e cila jep kuptim gjithë historisë së përgjakshme të Macbethit. Regjizori Giancarlo Cobelli kishte zgjedhur këtë risi për skenat italiane dhe zgjedhja e tij provoi se ishte e duhura. Zgjedhjet presidenciale në Poloni kanë nxjerr fitues konservatorin Andrzej Duda, ai fitoi përballë presidentit aktual të vendit Bronislav Komorowski. Rezultatet e para treguan se Duda ka fituar me 53% të votave. Komorowski ka deklaruar se respekton zgjedhjen e votuesve dhe se i dëshiron Dudës presidencë të suksesshme. Presidenti në Poloni ka pushtet të kufizuar, por ai udhëheq forcat armatosura dhe mund të vendos veton ligjeve që miratojnë deputetët. Presidenti i Polonisë Bronislav Komorowski ka pranuar humbjen ndaj sfiduesit konservator Andrzej Duda në zgjedhjet presidenciale të vendit që u zhvilluan një ditë më parë. Rezultatet e para të balotazhit të së dielës treguan se Duda ka fituar me 53% të votave. Komorowski ka thënë se respekton zgjedhjen e votuesve dhe se i dëshiron Dudës presidencë të suksesshme. Presidenti në Poloni ka pushtet të kufizuar, por ai udhëheq forcat armatosura dhe mund t'ju vendos voto ligjeve të reja. Polonia votoi ditën e djeshme në raundin e dytë për zgjedhjen e kreutorit të shtetit. Raundi i parë, i cili u zhvillua më datën 10 maj, vuri në pozita thuajse të barabarta presidentin aktual Bronislav Komorowski dhe rivalin e tij konservatorin Andrzej Duda. Asnjëri prej tyre nuk arriti që të merrte 50% të votave në atë proces. Sipas anketimeve, kreu aktual i shtetit Komorowski, që ishte në pushtet, kishte një favor të lehtë përballë rivalit të tij, për shkak se ai është një mbështetës i hapur ndaj politikave pro-bashkimit evropian. Por që nuk ndodhi kështu, ai humbi përballë konservatorit Duda. Ndërkohë sa i takon qëndrimit ndaj situatës në Ukrainë, dy liderët kanë të njëjtën qasje kundër Rusisë. Militantët e shtetit islamik kanë ekzekutuar të paktën 217 persona, mes të cilve dhe civil që prej pushtimit në ditë më parë të një pjese të provincës siriane të Homsit, që përfshin edhe qytetin antik të Palmiras. Kështu ka bërë me dije observatori sirian për të drejtat e njeriut, i cili ka deklaruar se kishte prova për ekzekutimin e 67 civilve dhe 150 antarëve të forcave siriane nga xhihadistët e shtetit islamik në disa rajone të provincës Homs.
Të paktën 217 persona janë ekzekutuar nga grupi shtetit islamik mes të cilve dhe civil, që prej pushtimit në ditë më partë një pjesë të provincës siriane të Homsit, që përfshin Palmiran. Kështu ka bërë me di observatori sirian për të drejtat e njeriut, deklaroi se kishte prova për ekzekutimin e 67 civilve dhe 150 antarve të forcave siriane nga xhihadistët e shtetit islamik në disa rajone të provincës Homs, që prej datës 16 maj. Observatori sirian konfirmoi se shteti islamik ishte ekzekutuar 67 civil, 14 prej të cilve fëmijë dhe 12 gra në Suk Hana, në mjediset e kazermës së oficerëve dhe në Palmira. Gjithashtu, shteti islamik ka ekzekutuar më shumë se 150 antar të forcave të armatosura dhe milicëve të regjimit të Damaskut, të akuzuar të tjerë si informator të regjimit. Sipas drejtorit të Observatorit Sirian për të drejtat e njeriut, Rami Abdel Rahman, shumë familje janë ekzekutuar duke përfshirë këtu fëmijë me prindrit e tyre. Pjesa më e madhe e ekzekutimeve janë kryer në qytetin antik të Palmiras, deklaroi ai. Ndërkaq, Observatori Sirian e publikoi këtë bilanc disa orë pasi media zyrtare siriane kishte konfirmuar se Shteti Islamik kishte kryer një masakër në Palmira duke vrarë rreth 400 civil, pjesa më e madhe gra dhe fëmijë. Të nderuar teleshikues, në këtë hapësirë të veçantë ju do të ndiqni aktivitetet e ndryshme të forcave politike të zhvilluara në kuadër të fushatës elektorale. Kandidatja demokrate për Bashkinë e Durrësit Grida Duma është takuar me banorët të fshatrave Armath, Shëmpjetër dhe Rrotull, ku ka theksuar rëndësinë e agroturizmit për zhvillimin e zonës. Ndërkohë që kandidati socialist Vangjush Dako ka zhvilluar takime me banorët të zonës së Spitallës. Këto dhe të tjera në bloku në vazhdim. Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me banorët e disa prej fshatrave me potencial të madh bujqësor dhe turistik, ku ndau me ta vizionin për të hapur vend dhe pune duke lidhur bujqësinë dhe turizmin nëpërmjet agroturizmit. Teksa ka takuar banorët e Armathës, Shëmpjetrit dhe Rrotullës, Duma tha se e gjithë zona do të marrë vëmendjen që i takon për më shumë punësim duke subvencionuar prodhuesit. E fillojmë ke logjika tjetër që keni me shkollën publike, me çerdhen, me transportin, se këto janë detyrime, dhe sigurisht do ta mbarojmë tek vlera punës tuaj, tek vlera produktit bujqësor, tek mundësia për të shitur produkti bujqësor, tek mundësia për ta kthyer këtë zonë mrekullueshme në një zonë edhe turistike, në një agroturizëm. Atëherë do fillojmë të ndjejmë se si do rritet puna ditë për ditë, kur bujqësisë t'i japim vlerën e vet, pronës t'i japim vlerën e vet dhe po ashtu t'i japim dhe një dimension agroturizmi që e meriton kjo natyre mrekullueshme. Kandidatja e djathtë Grida Duma shtoi gjithashtu se deri tani nuk është bërë mjaftueshëm për bujqësinë, por me të si kryebashkiake do të sigurohet rritja e prodhimit dhe shitja me çmim më të mirë. Kandidatja demokrate për Bashkinë e Durrësit Grida Duma ka udhëtuar edhe me linjën e urbanit të Porto Romanos në qytet, ku ka bashkëbiseduar me qytetarët mbi shërbimin e transportit publik. Qytetarët ankohen se mungojnë autobuzët në mas, nuk ka orare të shpeshta, oraret janë tepër të kufizuara, mungojnë abonet në sasiti mjaftueshme dhe nuk ka mbulim në mjaft zonat e qytetit dhe rrethinat. Ndërkohë, kandidati demokrate ka theksuar se shërbimi i transportit publik do të ndryshojë rrënjësisht. Do të shtojmë linjat e autobusëve, do të dyfishojmë sasport, dhe do shtrim linja dhe aty të më kalim. Qyteti do të ofrojë linja transporti publik, me abone për studentët, me tarifa fare zero për invalidët, me një ndryshim dhe një mundësi që edhe ata invalidët me karrocë mund kryhen, dhe për fëmijët e shkollave të kemi po projektojmë një linjë dedikuar vetëm për shkollat. Jemi shumë të ngarkuar dhe jemi shumë problem, sidomos linja urbane një, për ne që jemi dhe në Porto Romano. Ashtë nuk si malë të njërë, edhe nuk i përbabot do të angullë. Në nuk mund të një shtetë. Lorë në anë, për shemë, ka lorë në anë, ose në anë të gjysë në verë, dhe kur të ikim kam, se s'ka urban. Kërë në pa është gjithë itinerarit e linjave të urbanit, është asë 1/3 e nevoja vendosit. E njëta gjë është dhe me Flepa, dhe njëta gjë është me Spitalën, njëta gjë është dhe me Universitetin. Janë gjitha ndihë mundojnë urbanën për kërkesat e qytetarëve. Shumë.
nëse ekziston gjyshja e Bonecit, nona e mund kushtoj 6.000 lek të vjetra ose 9.000 që barë. Po e gjeni aburi? Është shumë vështirë. Studentët do kenë komplet linjë, aboneje të subvencionume nga bashkia së të bërë. Se ju merë një kaqë pak nga bashkia sa nuk bëzë, dhe mund studentët të këtë ditur se të marë të bëzë. Kras përmirësimit të cilësisë së shërbimit të transportit publik ndaj qytetarëve, kandidatja demokrate Grida Duma ka theksuar se pjesë e projektit të saj është edhe shtrirja e linjave duke prekur gjithë territorin e zgjeruar tashmë të bashkisë së Durrësit. Kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, në takimin e zhvilluar me banorët e spitalës, ka konfirmuar krijimin e zonës së lirë ekonomike tregtare industriale. Ky projekt, ka theksuar Dako, do të ndihmojë në zhvillimin e Durrësit dhe krijimin e vendeve të punës. Kam ardhur këtu për t'ju dhënë edhe një premtim, por që tashmë po bëhet realitet, premtimin e krijimit të zonës së lirë ekonomike në zonën e spitalës. Është një vendim i qeverisë shqiptare në bashkëpunim me Bashkinë e Durrësit për ta kthyer këtë zonë të lirë ekonomike në një nga potencialet më të mëdha të zhvillimit të Shqipërisë. Një sipërfaqe prej 483 hektarësh është vënë në dispozicion të kësaj zone të lirë ekonomike me facilitete nga më të ndryshmet për t'i bënë mundësi biznesit si përmarjes investitorëve tuaj që t'kenë këto facilitete për taksat ulta, për infrastrukturë të përmirësuar dhe për çdo gjë që atyre i nevojitet për të kryer një biznes normal në një vend si Shqipëria në zhvillim. Më tej, kandidati socialist Vangjush Dako është ndalur edhe në investimet që janë kryer në këtë zonë dhe që e kanë transformuar atë, si dhe në investimin për impiantin e përpunimit të ujrave të zeza, duke e konsideruar atë si një aset të përbashkët që ndikon në mbajtjen pastër të zonës. Kandidati i Partisë Demokratike për kryetar të Bashkisë së Tiranës, Halim Kosova, është takuar me komunitetin e prindërve të nxënësve që frekuentojnë shkollat e njësisë 7 në kryeqytet. Kandidati demokrat ka ndarë me ta konceptet e tij mbi menaxhimin e qytetit me mbikëqyrje dhe kontroll rigoroz, duke u përqendruar tek përmirësimi i kushteve në arsimin e detyrueshëm që nga çerdhet dhe kopshtet e deri tek shkollat nënvjeçare. Një klas nuk duhet të ketë më shumë se 32 nxënës dhe ky është parametri që ne kemi caktuar për 4 vitet e ardhshme. Gjithashtu, në përqerdhe kemi bënë që mos ketë më shumë se 25.000 ku 3-4 edukatore do t'i mbikëqyrin këto 25.000, kështu që duke për llogarit numrin që një edukatore, numrin e fëmijëve që një edukatore duhet ketë në ngarkim për të eduku, për ta mbikëqyr, për ta ndihmu e kështu me radhë. Bashkia e Tiranës është përgjegjëse për të kriju në të gjitha në sistemin arsimor ambiente në mënyrë që të jetë mundur vizita e nxënësve, vizita periodike të nxënësve, shërbimi stomatologjik. Gjithashtu, kemi bërë një program se si do zhvillohet mësimi me 1000 nxënës të rrugës, në mënyrë që dhe këto t'i afrojmë afër sistemit arsimor për t'i eduku dhe për t'i shkëput nga rruga, sepse rruga vetëm të këqia ka për këtë kontingent fëmish. Njëkohësisht, kandidati demokrat Halim Kosova është ndalur edhe tek motivet e kandidimit të tij, duke theksuar se në ndryshim nga rivalët, ai e ka eksperiencën dhe integritetin për të punuar për prosperitetin e Tiranës dhe të banorëve të saj. Del dhe kërkon votën, por duhet të kesh një mbikuris, një shërbim që ke bëti për këto qytetarë. Si të dalësh ti të thosh, më ndihmoni ju që unë t'ju vjedh ju. Se kështu i bje? Ore, ju do ndihmoni atë që do t'ja u kthej lekët te shtëpitë juaja, te biznesi juaj, te familjet e juaja që do ulin çmimet, që do krijoj kushte për shkolla. Nuk e përfituroj dot se si mund t'i dalësh qytetarëve ti thosh ma jep votën kur po ta kthesh kokën nga mbrapa vetëm njolla të zeza ke dhe asnjë gjë tjetër. Megjithatë, unë nuk do merrem me këto njolla, kam të fiksuar rrugën time për të shkuar në datë 21 qeshor me besimin e plotë të gjithë banorëve të Tiranës për një fitore e cila do të jetë në rast pa fitoria juaj. Mbani mend këtë. Kemi ndërmend që çu bë këto 2 vjet pa bashkinë të bëhet në 4 vitet e ardhshme me bashkinë për të liruar gjithë territoret e zona, se ky nuk mund të jetë një qytet që aplikon ligjet e xhunglës, që kush është më i forti, kush është më garipi, kush është më gangsteri,
ai të bllokoj hapësirë, dhe kush është më i dobti, kush është vejush, kush ka fëmijë për tritur, kush është nga ata që thon të lutem dhe faleminderit, ai duhet të vuajë nën thundrën e dikujt që i zë hapësirën e fëmijëve të vet. Pika e dytë. Ne duam të rigjenerojmë dhe transformojmë të gjithë ish zonat industriale të Tiranës në hapësira të gjelbërta dhe në shërbim të komunitetit. Ne kemi identifikuar disa nga ish uzinat dhe ish fabrikat janë sot në gjendje të rënuar, nuk kryejnë asnjë funksion, nuk ka asnjë arsye pse në pikërisht në këto hapësira, sidomos në disa lagje periferike të Tiranës, ne të mos i kthejmë ato në parqe rekreative ose inkubator biznesi, aty ku mund të rehabilitohen ndërtesat ekzistuese, por gjithsesi të rikthehen qytetit nga një kapital që është sot i vdekur dhe i fjetur. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Ju kujtojmë se Televizionin Adrianet mund ta ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si edhe në atë të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë Televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom në kanalin 139, si edhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv, ku mund të informojnë mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni dhe opcionin për të parë Televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë, ndërkohë që për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0502 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim.